60 minuta në ditë, TikTok vendos kufi ditor të përdorimit. Gjiganti I medjave sociale TikTok njoftoi të mërkurën se koha e ekranit për përdoruesit nën 18 vjeç do të kufizohet në vetëm 60 minuta në ditë. Cilësimi I parazgjedhur do të kërkojë një kod kalimi për të vazhduar lëvizjen nëpër aplikacion pasi të arrihet kufiri kohor, por adoleshentët mund të tërhiqen nga funksioni nëse dëshirojnë. Dhe profilet në pronësi të përdoruesve të moshës 13 deri në 15 vjeç gjithashtu do të vendosen në private automatikisht. Kompania me bazë në Kinë është vendosur gjithashtu të japë prindërve dhe kujdestarve më shumë kontroll, duke I lejuar ata të çaktivizojnë njoftimet në aplikacionin e fëmijëve të tyre gjatë periudhave specifike të ditës. TikTok nuk konfirmoi një datë të saktë për paraqitjen e veçorive të reja, por konfirmoi se do të jetë në javët e ardhshme. TikTok është rrethuar me polemika për shkak të shumë shteteve të SHBA-s, ligjvënësve dhe agjencive qeveritare që ndalojnë aplikacionin mbi pretendimet, ai mbledh një sër të dhënash të ndjeshme. Sidoqoftë, aplikacioni është shumë I popularizuar në mesin e adoleshentëve. Një studim nga qendra kërkimore për gushtin e kaluar zbuloi se 67% e adoleshentëve amerikan përdornin TikTok dhe 16% e të gjithë adoleshentëve thanë se janë vazhdimisht në aplikacion.